Ky draft është një kërcënim serios për lirinë e shprehjes në mënyrë të veçantë, për pavarësinë e editorit, sidomos për mediat e reja, dhe kur them për mediat e reja nën kuptoj ato që funksionojnë si media të reja. Eksakt, edhe unë këtë kisha sepse jo çdo lloj blogu quhet mediat. Nga ana tjetër, edhe në pikpamjen mediologjike ne kemi një vakum të terminologjisë që ndan rrjetet sociale nga mediat online, por ne gjithmonë mbrojmë verdiktin që i adresohet dhe që pretendon të rregullohet sipas draftit të shumicës në qeverisje, mediat e reja. Ne organizatat në atë që ne konsiderojmë mesazhin edhe argumentin bazik të këtij refuzimi, jemi më shumë ti për inkurajimin, për lojalizimin e nismave tona komunitare, për proceset vetë reguluse dhe mekanizmat vetë reguluse.